28% e totalit të aksidenteve në periudhën janar-mars të këtij viti janë shkaktuar nga grup moshat 25 deri 35 vjeç. A mendoni se ky target group po ndjek një model ekspozimit në rrjetet sociale të automjeteve luksoze dhe shpejtësisë duke rezultuar shpeshherë fatale? Brezat e rinj normalisht është për të ardhur keq, në mënyrë se ku jemi dhe brezat e rinj çfarë marrin shembull. Padyshim ka të bëjë edhe shumë edhe evolimi i kohës, avancimi i teknologjisë i ka bërë të rinj të shikojnë jo jetën jo reale, por ta shikojnë imagjinare nëpërmjet rrjeteve sociale, duke marrë shembull njerëz të famshëm që ekspozojnë duke ecur me shpejtësinë tenore të lejuara apo duke kryer manovra shumë të rrezikshme në rrugë. Dhe kjo gjë është për të ardhur keq sepse të rinë në Shqipëri janë brezi i teknologjisë dhe mundohen që të kopjojnë elementi jo të duhur për sigurinë rrugore. Mirë po, unë do isha të fakti që të punohet akoma më shumë me këta drejtues mjetësh, të jepet informacioni shumë i duhur, të punohet shumë fort në autoshkolla, të shtrëngohet dora nga DPSHDR-ja për mënyrën e dhënies së lejes drejtimit dhe më pas të emancipohen. Ashtu si shumë bëhet ndryshimi i kodit rrugor që drejtues të rritë mjetëve mos... Po, do flasim pak më vonë edhe për këtë.